derisa partitë politike maqedone hapin çështje procedurale këtu, Bashkimi për Demokratik për Integrim kontrabandon vullnetin e shqiptarëve duke propozuar një institucion shkencor, universitet për siguri dhe mbrojtje, që në të vërtetë është një institucion me koncepte të vjetruara anakronike për kohën, një universitet i cili ushqen hegemonizmin dhe nacionalizmin shtetënor maqedonas. Dërsa propozues se shohim ministrin e arsimit, Abdilhakim Mademi. Ky është kontrabandimi i drejt për drejt i vullnetit shqiptarve. Opinioni i gjerë e din se të gjitha njësitë litare, të ushtrisë dhe policisë, përfaqësimi i shqiptarve në këto njësi është me zero. Drejtoria e sigurimit shtetënor dhe agjencioni për zbulim dhe kundër zbulim gati është në çdo standard pjesëmarrja përfaqësimi i drejtë dhe adekuat. E këndej mbyllen dyert një institucioni ku shqiptarët do të ishin barabart, do të shkolloheshin dhe gjitha këto institucionet të nesërmen do të defilonin dhe natyrisht me koncepte shumë moderne duke i mbrojtur edhe interesat e qytetarëve shqiptar në këtë shtet. Ne edhe fazën e parë në debatet e tona kemi paralajmëruar se do të kemi amandamente dhe kemi propozuar amandamente që në esencë do të ndryshojnë karakterin e këtij universiteti, që jemi sigurt se nuk do të kalojnë për shkak se propozuesi dihet se kush është Abdilhakim Ademi dhe Bashkimi Demokratik për Integrim, ndërsa amandamentet e tona kanë të bëjnë me fillimisht emërtimet, për shkak se emërtimi është çështje e simbolikës që drejt për drejt na tregon se kush është pronari i këtij shteti. E dyta, kërkojmë që gjuha shqipe të jetë gjuhë pune në këtë universitet, që është edhe kategori kushtetuese, natyrisht edhe përfaqësimi i drejt dhe adekuat që rrjedh drejt për drejt edhe prej vetë në rast se do të bëhet gjuha shqipe si gjuhë zyrtare. Natyrisht kërkojmë, do thotë, me këto ndryshime që konceptet të avancuara, konceptet cilët i dëshirojnë shqiptarët drejt natës dhe integrimit, që t'i ngërthej ki universitet që fatkesisht nuk i shohim dhe jemi të bindur se BDI vetëm kontrabandon dhe delegitimon vullnetin e shqiptarëve këtu. Shqiptarët në këtë shtet i banë qytetarë të rendi ditë që faktikisht edhe janë. Jo vetëm, a keni shqiptu në një mundësi tjetër për ta blokuar se mos të kalon këtë universitet nëse nuk pranojnë amandamentet e juaja? Do t'i shihni, do thotë, në të ardhmen qëndrimet e tona. Faleminderit.